Ania e marinës italiane Libra u rikthye sërish në portin e Shëngjinit. Këtë herë soli në vendin ton 8 emigrant nga Egjipti e Bangladeshi. Pas ankurimit mëngjesin e kësaj të premteje, nisi edhe zbritja e personave që ishin në bord, jo vetëm emigrantët, por edhe stafi që i shoqëronte. Në qendrën e pritjes në Shëngjin, bëhet regjistrimi emigrantve e më pas kontrole shëndetësore. Bazuar në marveshjen mes Italisë e Shqipërisë, më pas emigrantët transferohen në kampin në Gjadër, ku qëndrojnë deri në përfundimin e procedurave të azilit. Ndërkohë, ky është kontingjenti i dytë pas atyre të mbritur me datën 16 tetor. Kontingjenti i parë kishte 16 emigrant, 4 prej të cilve u kthyen pa mbërritur në kampin e Gjadrit, pasi 2 prej tyre ishin minoren e 2 të tjerë të sëmurë rënd. Pasi qëndruan 3 ditë në kampin e Gjadrit, emigrantët u kthyen sërish në Itali pas një vendimi që dha gjykata e Romës.